ajo që përmundosha të thosha është që prioritetet publike private janë i sëfikuar nga qeveria me i den që ne nuk kemi para dhe ka para në privati. I lëmë gjithë të tjerat, në rastin e incineratorve, në rastin e check-upit, në rastin e, sterilizimit, qeveria shqiptare ka filluar të pagua që brënda vitit koncesionari, që do të toti ka pasur parat, por thjesht ka zinë... Por nuk është e vërtet pra në vjetë kejtë. Ami nuk është e vërtet, nuk është e vërtet. Nuk funksionon kështu, edhe njërë tjeder, dhe nuk interpretohen kështu faktet atëre po i them të gjejmë faktet e dëgjë. Ju mund ta verifikoni. Më lë të them se kjo është një gjë jo produktive, sepse ti thua kështu, okay. unë them këtu dhe njerëzit na dëgjojnë është të, të befasueshme. Tanë më lë të, të them këtë gjë, A. jo, më lë të them këtë gjë. Ne sot kemi në Tiranë, në Elbasan, në Fier dhe në Durrës, një transformim epokal. Po. Kemë zhdukur gangrena të të mërshme në mes të qyteteve dhe ju kemi këthyër njerëzve ajri. Më lërë të mbaroj, prit. Oh. Nga nga tjetër, ne sot kemi uh, check-upin që është një politik e cila thash është mbështetur, është vlerësuar, është lavdëruar nga organizatët përdojë shëndetsis dhe nga gjithë kush. Kemi uh, instrumentat mjekësor që deri dje futëshim në preparacione me instrumenta me eksorët kohës misis shqiptaro-kineze dhe kishim një numër infektime post-operatore skandalose. Infekcionet post-operatore një numër skandalose. Kemi një rënjë drastike të infekcionet të infekcionet post-operatore egzaksisht sepse kemi sot në gjitha salat operatore të Shqipëris instrumenta të fjarës fundit dhe që shërbehen në kushtet si në spitalet shtetit. Ne kemi uh, një tjetër një tjetër proces me dializën. I kemi dhënë mundësi njerëzve që bëjnë dializë, që ta bëjnë dializën si njerëz, por ajo që është më rëndësishme, të gjitha këto partneritete nuk kanë rritur nuk nuk kanë rënduar xhepin e qytetarëve me asnjë qendar. Ne nuk i themi njerëzve hajdeni u tani se po japin shërbim të mirë dhe paguani lek. Po i pranoj gjitha, po i pranoj gjithë, po e di si është metafora kësaj historie.